Nuk ju duan më njerëzit. Do t'ju vijnë t'ju marrin zvarrë, siç keni bërë ju me ta këta 35 vjet. Nuk mund të vazhdoni t'i injoroni. S'ka më! Taulant, ki kujdes, Taulant, mos kalo afër koshit të plehrave, se ndonjë ditë do të të marrin dhe do të të fusin brenda, siç kanë bërë në vende të tjera. Është turp ky që po bëni! Nuk mund të vazhdoni të injoroni qytetarët. Janë mbushur sheshet. Do të mbahet mend si qershori i protestave. Dhe ju i injoroni. Është turp! Turp! Dilni aty me njerëzit! Pse i shmangni? Pse i injoroni? Mjaft i vodhët! Mjaft i shtypët! Mjaft ua nxitët jetën këtu në Shqipëri! I detyruat të iknin! Është turp! Zoti Shehaj, ju kujtoj që jeni për procedurë. Po, për procedurë jam. Pse nuk e respektoni Rregulloren? Pse nuk e respektoni? Është e shkruar apo jo? Dakord, por nuk ka lidhje me pjesën tjetër. Ka lidhje ç'ke me të.